javë shito për këtë javë, do të lidhemi me një problem në thonjza të vogël qytetarësh, do të shkojmë në Gjegjan të Roskovecit, ku kemi një qytetar atje, Baki Shabanajn, i cili me sa duket ka një denoncim interesant, është duke ndodhur kudo nëpër Shqipëri grabitja e tokave dhe e kullotave me një nxitim të madh, diku në kuadër të paketës maleve, diku në kuadër të parqeve fotovoltaike, kudo thjesht se i do qefi njërit. Baki ju duhet jetë gati, nuk e di nëse është cilësia e videos e mirë. Baki, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, si jeni? Jemi shumë mirë, ti më trego si edhe çfarë po ndodh. Në fakt problemi që the ti disi i vogël nuk është aq i vogël, pa shumë i përmasave të mëdha. Sa janë këto përmasa në rastin tënd? Këto janë përmasa të paktën në lagjen që banoj unë, me bekimin e bashkisë Roskovec, janë zaptuar të gjitha pronat shtetërore, ose më thjesht pronat e bashkisë të pandara me 7.500 njëshin kullot ose pemtore, si mund ta quaj. Po, qarë kullota të më jam në një parcel kullota pemtore, qa është një tokë që i përket të shtetit ose neve individve ose banorëve të bëjmë kullotat tona të do gjeje, këtu është zaptuar me bekimin e bashkisë nga disa të fortë punojës të punësuar njerëzit e tyre në bashki, të fortë apo ku di unë si mund t'i quani, kanë zaptuar të gjitha tokat dhe unë tu jam 10 ditë para, mbrapa me shikoni një tokë të zaptuar 10 ditë para. Tani, e para njerë, ku dallohet të zaptimi që e kthejnë kështu në dhe, zhdukin bimësin? Jo, zaptimi dallohet se këtu tokat janë të ndara me 7.500 njëshin dhe është kullota, do me thanë, pronë shtetërore, që i përket gjithë banorëve. Po. Këtu, problemi që theti është i vogël, është shumë i madh, unë ka të konflikt prej 10 vjetësh me tokat, të vete në tokat e mia që i kam me ligj, paguaj taksa, unë ndalohem në banor të fort i quajmë këtu me mbështetjen e bashkisë edhe të policisë, që ndalohem, kam bërë shumë herë ankesë në polici, në bashki, në prokurori, po si për çudi gjithmonë fiton ai që zapton tokë. Do me thënë, kemi pasur dhe përplasje fizike, na ka marrë policia, po... Me kë ke pasur përplasje fizike? Me disa banorë ose lagjorë mund ta quaj të zonës time këtu ku banoj. Po këta kanë mbështetje nga bashkia për zaptimin e këtyre tokave? Po normale se ne jemi njerëz që jemi rritur këtu, unë jam mosha 50 vjeç, kam qenë i madh kur janë ndarë tokat, dhe dim kush është toka e bashkisë ose kush është toka e individit. Këtu ku jam unë, po doni të kthehemi, kjo është hapur para 10 ditësh me skrep individ, pa leje, pa marrë masa dikush, po dhe mbrapa meje është e gjithë e zaptuar vit për vit. 22 lymë tokë janë të zaptuara vetëm këtu. Ne kuptoj. Tani... Edhe çështja ime, thelbi im nuk është vetëm zaptimi. Po të kthehem nga ana tjetër, këtu është prona ime me ullishte. Po. Janë 350 rajnë që unë kam 25 vjetë që i ha. Dhe këtu unë nuk kaloj të ti vini re, apo doni të kthej kamën, më mirë, që tu të regoj ti qka që po ndodh këtu. Patjetër. Po, vetëm më vini pak... Ti japim pak kohë Bakiut që të na tregoj se që po ndodh, vërtet jemi në Gjegjan të Roskovecit. Po, Baki, na e përshkruaj çfarë po shohim. Për të ardhur unë në pronën time duhet të kaloj këtu. Po. Këtu jemi vrarë dhe jemi prerë vit për vit. Sa ata e hapën edhe sheshon tani. Si që ka bërë skrepi pa ligjshëm, i bekuar nga kryetare bashkisë që bënë si kur zgjidhje. Se s'po ndodh, unë tani as në kem nuk futem dot në pronën time. As në kem nuk e akseson dot pronën tënde. Jo, nuk kem. Ullin duan
punime, duan ti spërkatësh, duan ti frezosh. Këtu i kanë ndjek, këtu kanë pasur ca pemë për qef. Për qefin tim, na i thi, fiq, dardha, fiq e lalierit. Shi që kanë bërë, mi kanë shkullur, mi kanë ndjekur më para, edhe mesazhi që më ka lënë, është kjo dardha këtu, e sharruar, dhe e lënë kastilis, s'ka lënë gjë tjetër. Mesazhi është që edhe ty kështu mund të bëjmë. Gjithë prona që shikoni tutje, e mbjellë e qelbëruar është e shtetit. E shtetit, edhe udhishtja. Shtove tim këta hapin a 1 hektar. E kuptoj. Janë akoma 2 hektar për të hapë. Baki, kjo është një situatë që po të ndodhë vetëm ty apo edhe banorëve të tjerë, bashkëfshatarëve të tjerë? Banorët e tjerë janë të frikacakër, që nuk din ku të futen. Edhe unë kam shumë udhisht edhe unë shqem vetë nga udhisht. E kuptoj. Baki, ne do e ndjekim këtë situatë edhe në vijim, ti ke një mesazh? Mesazhi im është që unë të në pronë time. Nuk e s'ki thasë. E kam shumë të keqe cilësinë e audios, Baki, përpiqu të ndalosh diku se është e pamundur të dëgjohesh, që ta dëgjojmë me mesazhin tënd. Konflikt nuk më lejojnë të futem në pronë time. Nga zaptimet që kam bërë, kjo ka qenë rrugë për të futur unë në pronë. Po, që është e drejta jote në fakt. Dhe unë nuk futem dot. Ka ankohem në çdo vend, dal unë fajtori, më kanë marrë 2 telefona në prokurori, më çojnë javë për javë në polici, edhe nuk i jap dot kuptim kësaj gjëje. Kuptimi është vetëm një grabitje e pronave. I shikoni pandjerë si i kanë darë me vete dhe tyre ata 1 hektar njeri, 1 hektar tjetri. I shikoni pandjerë që kanë bërë. Prona ime unë s'futem dot, ja ku është prona ime. E kuptoj. Baki, faleminderit për informacionin që na përcolle dhe ne do e ndjekim sigurisht këtë çështje. Një sekondë lutem. Po. Dua të ngrihet kjo çështje sepse ne jemi konfliktuar vit për vit fizikisht. Jam shmangur të vete në burg nga ata. Jam shmangur kësaj gjëje. Ktu kanë ndjekur, kanë prerë, kanë grapitur. Qa mund të bëj una? Përveç se të ndjekësh ligjin asgjë tjetër. Po ku e ke ligjin? Ligji çdo moment unë vetet e ligji i shkruan ma se ashtu tim t'i shkruajnë. Shife, 1 metro nuk futesh dot as me kem, 1 metro e ka bërë skrepisti çaj ka tash. E kuptoj. Duhet të miren masa edhe ndaj skrepistit që ka ardhur këtu, se nesër thot individi që unë nuk i kam prerë, i ka prerë skrepistit, ta gjejnë vetë tani ata. Baki, faleminderit për kohën. E përshëndesim Baki Shabane nga Gjegjani i Roskovecit dhe denoncimi i tij i fortë, i frikshëm, por fatkeqësisht i përsëritur dhe i rindodhur kudo nëpër Shqipëri. Ne mbyllim këtu për këtë javë, do të kemi një ditë interesante, sigurisht shpresoj për një protestë ku të fitohen më shumë të drejta se ç'kemi në këtë mëngjes. Bashkë gëshimi të hënën, deri atëherë puthje dhe përqafime.